Në bashkinë e Pustecit janë vendosur 40 ndriçues alet në hapësirat publike. Në të gjithë fshatrat ndërkohë është parashikuar ndërimi i ndriçuesave të vjetër për të siguruar ndriçim të plotë në të gjithë zonën, bën me dije kryebashkiaku Pali Kolevski. Bashkia i mirëmban gjithë këtë sistem ndriçimi në të gjitha fshatrat e bashkisë Pustecit. Një pjesë e tyre me ndihmën e Gizit, që është sot prezant, janë 40 ndriçuese. 40 ndriçuese janë zëvendësuar nga me ndriçuese alet, që është gjë pozitive për kursimin e regjisë, një ndryqim më profesional. Gjithashtu ne kemi në planet tona për të bërë zëvendësimin gradual të këtyre ndryqusve të vjetër, po kjo varet edhe nga fondet të ndërritën, edhe nga donatorët. Ne presim, kemi bërë kërkesa në disa vende, që të ndihmojnë për këtë pjesë, po shpresojmë që të realizojnë shumë shpejt. Kolevski bën me dije se veç ndriçimit në rrugë janë kryer dhe ndërhyrje në rrjetin elektrik tek Fidritet për të shmangur problemet e ndërprerjes së energjisë në banesa, kryesisht gjatë dimrit kur kushtet e motit të keq bëjnë që her pas here energjia të shkëputet si pasojë e rrjetit të amortizuar. Këto ndërhyrje sipas kryetarit janë kryer nga OSHE Devoll, pasi furnizimi me energji i bashkisë Pustec kryhet nga bashkia Devoll.